Që ti veni? Po ti nga ishe ti? Në qa ti veni? Oj, Porto Rika. Sofje, Sofje, Po, Bukuresht, Bullgari. Që ti veni? Ignorant. Jo, zemër. Ky është ignorant. Me ty e. Ti ignorant. Po çfarë ti ka është Bravo. di? Ti je ignorant. Ti je ignorant. Diçka që është ashtu shkon. Vllau. Ti je ignorant. Që është e moj O mami. vllavi vogël, ti je ignorant, o vllavi vogël. E ke shkoptua? Ti je ignorant, o vllavi vogël. Kërko Po ti je falje ndonjëherë. e, kërko falje tani Se shpejt. s'bën keq. Ulu në Po, gjunjë e dhe ke kërko shkoptua? falje. Në gjujë me të ulë me të kërku falje? Pa mul në gjunjë dhe ma kërko falje. Uje sultani. Ma kërko falje në gjunjë. Hajde tani. Uje sultano. Uje sultano ka. Tani ma kërko falje në gjunjë. Rujë se ti. Wow, aman, mos na rrif më. Gjeta. Mos na rrif më se s'duam të të A promovojmë. ke mu rrëfya? Mos na rrif më se s'duam të të Ke promovojmë. mu rrëfya? Qa do, me qa, do t'japim një paket turistike. S'jam Japim një paket turistike, nëse na rref prap, do të çojmë për udhtim. Këtë Bullgari. herë Për Bullgari. në Bullgari ose në Puerto Rica. Mos ma shkel këmbën se të shkel këmbën. Kafshej veshin, Mbrapsht. kafsheja veshin. Jo, po Cristiano, s'jam. kujdes mikrofonin. S'jam kafshe. Jo, jam të e mbajt shumë mirë, unë jam delikat për mikrofonin, e mbaj gjithmonë mirë. O Puerto Rica, o Rika vogël ti që të kam bërë pulë sot. O Rika kra, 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 Rika. O Puerto Rica. Ua, qa të një privatësie. Cristiano në dhomën e rrëfimit. Ka deri së Puerto Rica. Nuk dua të rrëfehem tani, në kish do shkoj më vonë. Nisë Puerto O Rica. Puerto Rica jon ti. Nisë Puerto O Rica. shpirti jon Nisë ti. Puerto Rica, nisë. O Puerto, o Bullgaria Edhe jon unë ti. di jashtë. O Mr. Bullgaria jon afro të ti. Cristiano në Mos ma dhomën e afro të rrëfimit tyre. tani. O Mr. Bullgaria Mos ma ti, afro a të vash tyre, se ke pi, dorën, mos ma a afro vash të tyre. dorën. Më të tyre mos Jo, ma jo, afro. qa Jo, kam çka pirë shkelimi unë, te nuk unë? ma- jo, jo. Çka shkelimi? Pisket me dorë. Jo, jo, më Pisket godit, më bërtet me godit dorë, prap, më bërtet me godit dorë, prap jo, t'japim bërtet me një dorë. udhtim surprizë. Bërtet me Paska dorë. vjet Më godit stilin, prap. të paska vjet stilin. Më godit prap. Të paska vjet Po, i stilin. Hajde, kemi bërtet vjet me gjitha dorë. mua, se s'di Bërtet bëj me më dorë. shumë. Bërtet me Hajde, më dorë. godit Dora prap që vogël, t'japim o, një dora udhtim. vogël. Më godit prap që t'jap një udhtim surprizë, dhurat tani. Mos ma afro të Sepse veshën, të promovuam një herë me veshje të Neso, bukura dhe me neso. një sport me vezë. O, neso, ma po të Ej, marrim, ma, po mua neso, mos po të më prek, marrim, ma, neso, Mua ma. mos më prek. Po neso, po Mua mos më hek, po mos më hek, hek më. Largo, mos më afro. Mos më prek A më dul mua. dhomja, dul Mua dhomja. mos më prek. Dul dhomja. Mua më dul dhomi. A dul dhomja. Kujdes ti se Heku. kujdes se Po, heku, se mos u ngec afro. te dhomi. Po mos u afro. Kujdes se ngec te Mos u afro. dhomi. Kujdes, Mos u kujdes. afro, ti. çka shki limitin? Dorën hiqe. Jo, Hiqe limitin, dorën. fol me Ma dorë. hiq dorën. Fol me Dorën dorë. ma hiq. Jo, fol me dorën, është Fol me është dorë, shpreha mos ime. mu afro, valla. Ti mos kopjo kaq. Mos u afro. O, Mos u Miss afro, mos u afro. A, Mos u vash. afro. Ti Miss Bullgaria. Mos u afro. O Miss Bullgaria vogël. Mos u afro. O mbetje e vogël. Mos u afro. Ma hiq dorën. Mos u afro. Ma hiq dorën. Mos u afro. Dorën hiqe dhe iki unë Jo, të mos u të afro, rrëfehem. unë.